Aktorja e mirë njohur Rozana Gnosti ditën e djeshme festoi 79 vjetorin. Më 27 tetor të vitit 1923 lindi në Shkodër Roza Ana Gnosti, aktore e shquar e teatrit kombëtar dhe kinematografisë, bashkëshorte e regjizorit po ashtu mjaft të njohur Dimitër Ana Gnosti. E filloi karrierën në Teatrin Migjeni të Shkodrës. Vetëm 20 vjeç hyri në kinematografi me rolin e mësueses në filmin Detyrë e Posaçme. Një vit më pas luajti filen në filmin Toka Jon. Në vitin 1966 ishte viti i bashkëpunimit të suksesshëm me regjizorët debutues Dimitër Ana Gnosti e Viktor Gjika në filmin Komisari i Dritës. Pas këtij filmi, Roza dhe Dimitri martohen dhe jetojnë në Tiranë. Për Rozën filloi periudha më e suksesshme e karrierës, me role të shumta në Teatrin Kombëtar të Tiranës dhe në kinematografi. Roza Ana Gnosti bëhet një aktore shumë e kërkuar nga regjizorët, luan mbi 20 filma dhe fiton disa çmime të rëndësishme kombëtare. Çifti Ana Gnosti bëhet simbol i suksesit në art. Disa nga filmat më të suksesshëm janë tek Plak të Vjetra, Fije që Priten, me të cilin fitoi medaljonin e festivalit të vitit 1977, më sinjtoria me të cilën u shpall aktoria më e mirë dhe fitoi kupën e festivalit më 1981. Me filmin Rruga e Lirisë fitoi medaljonin e dytë, për veç shumë vlerësimeve e çmimeve për karrierë, Roza Ana Gnosti mban titullin artiste emerituar.